Edhe pse 100 vjeç, kjo grua ende vazhdon të jetë një shofere mirë. Një grua italiane është duke vazhduar të ketë lejen e drejtimit të automjetit edhe pse është 100 vjeç, duke u bërë të paktën e treta 100 vjeçare e vendit në vitet e fundit, e cila konsiderohet e përshtatshme për të marrë timonin. Candida Uderzo mori një patent të re pasi kaloi një test thyresh në një shkollë automobilistike në provincën veriore të Vicenzës. 100 vjeçaria tha se i pëlqente të ishte autonome dhe të mos i bënte presion djalit të saj për ta vozitur. Ky vazhdim më bën të lumtur dhe do të më bëjë të ndihem më pak i lirë gjithashtu, ka thënë ajo për Corriere della Sera. Jam me fat, jam 100 vjeç dhe të jem kaq e shëndetshme është një surprizë edhe për mua. Unë kur nuk marr tableta, vetëm pilula për gjumë her pas here. Ajo tha se shikimi i saj është aq i mirë sa mund të lexoj gazetën pa patur nevojë për syze. Popullsia 100 vjeçare e Italisë është ndër më të lartat në Europë dhe numri njerëzve që arrin moshën historike vazhdon të rritet. Sipas të dhënave të publikuara në fillim të muajit të maj nga Instat, Agjencia Kombëtare e Statistikave thotë se Italia është pia e 20400 e 56 100 vjeçarve nga 14456 në vitin 2019. Ende nuk janë bërë statistika të reja pas përhapjes së COVID-19, por është e paqartë se sa janë ende duke vozitur. Licencat për moshat mbi 80 vjeç rinovohen çdo 2 vjet, me shoferët që duhet të sigurojnë një certifikat mjekësore për të siguruar se janë ende ta fizikisht dhe mendërisht për të vozitur me makinat e tyre.